ka një energji negative që mund ketë efekte gjithaq tronditëse. Paralajmërimi i dhënë nga kreu i qeverisë në 6 mujorin e parë të vitit të ardhshëm mund të rritet çmimi i energjisë elektrike për shkak të krizës globale, është shumë shqetësuese sipas ekspertëve të sektorit. Eduard Elezi dhe Lorenz Kurdani thonë për Report TV se duhet të merren masa të menjëhershme për të mos eksportuar energji si dhe për të bërë reformimin e sektorit energjetik në vend. Kjo nuk është një krizë energjetike, kjo është një krizë menaxhimi. Që do të thotë energji ka, por tarifat e energjisë elektrike në bursa janë shumë të larta tash në këtë moment që po flasim. Niveli i liçenit firzës, i cili është rregullatori për gjithë kaskadën e drinit, para 2 muajsh ka qenë në nivelet mbi optimalen, që do të thotë mbi optimal 296.5, ka qenë mbi ato që lejohet. Dhe për 2 muaj liçeni i firzës është pothuajse zero. Do më thënë, është shitur energji. Duhet kishim hyrë në atë procesin e reformimit sektorit, i cili do na kishte gjetur pra më të përgatitur. Do kishim dhe përfitimet për shëmull njëkohësisht nga rritja e çmimit në bursa, sepse natyrisht Shqipëria në përmjet keshit është një prodhues i rëndësishëm dhe mund të aktivizohet çdo kohë. Po ashtu ekspertët ngrenë edhe shqetësimin për çmimin e lartë me të cilat vendi importon nga jashtë energjinë. Sipas tyre blerja e energjisë jashtë bursës ka kosto të lartë. Kanë shitë energjinë me 20 euro. Kur bursat ishin me 120 euro. Pse ndodh kjo? Është denoncuar kjo nga ekspertët? Ky sot blen energji me 230 euro, ku bursë përsëri është 120 euro ose 130 euro. Do më thënë, kjo është një problematikë shumë e madhe. Këtu do të futen organet tjera, nuk ka punë specialistash këtu. Ato nuk blen direkt në bursë, ato i blen me tregtarëve dhe si rjedhim pra, edhe kjo është një proces që kërkon kohë për gatitje dhe do sillte rezultate më të mira po të ishte realizuar si i tillë. Ekspertët Elezi dhe Gordani nuk ndajnë të njëjtin mendim sa i takon rritjes së çmimit të energjisë për familjet, por edhe nëse ndodh ata kërkojnë marrjen e masave për shtresat në nevojë. Për konsumatorin familjar, besoj do të vazhdojnë të mbahen thuajse të njëjta tarifa, kështu që unë nuk pres, ndoshta njëkohësisht çdo rishikimi tarifave do mbështetet me subvencione për këtë krizë. Kështu që unë nuk pres në një ndryshim të fortë tani për tani, por kjo duhet bëhet, si thua, piknisja pikërisht për të mos u gjendur më, sepse natyrisht nuk mund të vazhdohet në situata në vazhdimsi me akumulim borxhesh, sektori ka një sasi të madhe borxhesh edhe kështu siç është. Do të ketë rritje çmimit edhe për konsumatorin familjar. Do të ketë rritje çmimi edhe për biznesi. Nëse çmimet e energjisë elektrike rriten, atëherë do të ndikojë drejt për drejtë në gjithë infrastrukturën e produkteve tjera. Ndërkohë, njohësit e këtij sektori nuk kursyen kritikat as për propozimet e opozitës që sipas tyre legjitimojnë shtrëngtimin e energjisë dhe nuk janë program social. Kjo nuk duhet të ishte gjuha e opozitës. Gjuha e opozitës mund të jepte alternativa tjera qeverisë shqiptare pa ngritur çmimin.